vetëm me këto tre kungulleshka, edhe me ca gjëra të tjera, por ama vetëm me këto tre kungulleshka, mund të përgatisim këto qoftet vegetariane. Që mund t'i ham kështu? Ose edhe kështu? Përshëndetje miqtë të kanalit Kuku Klok, sepse të gjithë jeni miqtë të kanali. Pra, çdo gjë fillon me këto tre kungulleshkat, që i kemi prerë pak pjesën e fillimit dhe do t'i grim. Merrni grirsën. Pasi e kemi hedhë në një mbajtse, do t'i shtojmë gjysë luke gjelle me krip, edhe da lëm tani që të rrjedhi për e të kulloj pak ato ujrat e veta. Marim një qep edhe do grim vetëm gjysmën e saj. Mjafton. Këtë gjysmën na duhet për më vonë. Ndërkohë kam grirë holl majdanos, edhe do t'i gri sipër nga 2 thelpinj hudhra. Në një leckë marrim tani komplet kungullin dhe e hedhim. Duke munduar të lëm lëngun në fund. E mbledhim. E tani do ta shtrydhim. Që t'ja nxjerrim komplet lëngun e tepërt. Do ta hedhim ta. Tani që e kemi të thatë kungullin, do t'i shtojmë majdanozin dhe hudrat bashkë të gjitha. Do t'i shtojmë qepën e grirë. Një kokërvez. Gram kaçkavall dele të grirë. Merrni një 3 gjethe borzilok, i vendosim kështu bashk, mbledhim dhe i grim sa më hollë. Dhe ja shtojmë për zjerjes. 3 lukë gjelle me kosë. Do t'i shtojmë çerek luge gjelle me krip, sepse i jodhëm në fillim krip. Një maj luge me piper të zi. Do t'i shkoqim edhe pak fare nane të thatë. Ju duhet edhe një gotë ujë me miell misri. Edhe do t'ja hedhim nga pak në fillim. Hidhni një herë të tretën. Dhe fillojmë tani ti përzijim bashkë të gjitha. Kur shikojmë që masa është akoma e lëngshme, i shtojmë përsëri prap pak miell. Jo të gjithë njershë, ha? Dhe përzijim derisa të krijojë një farë trashësie. Kur jemi pothuajse në fund, i shtojmë pak fare vaj ulliri. Edhe pjesën e fundit të miellit. Tani, s'na mbeti gjë tjetër veçse të formojmë topat e qofteve. Japim një formë të tillë. Dhe i kalojmë në miell. Në fund dolën 12 qofte, por po të jeni më të kujdesshëm, i nxini edhe 15 copë. Tani mjafton vetëm ti skuqim. Kur e kemi vajin në temperaturë, ulim qoftet. Pas 8 minutash i heqim. Qoftet i kemi gati, por pse të ndalemi këtu? Ju kujtohet kjo gjysma e qepës? Pse mos bëjmë një salsë të mirë tani? Edhe të domaten e ndajmë në copat vogla.
Çerek luke gjelle me krip. Një gotë me ujë. Çerek luke gjelle me koncentrat domate. Edhe një dy gjethe bërzilok. Pas gjysmë ore, salca është gati. Vendosim qoftet. Edhe çik vaj ulliri sipër dhe në furrë me 220 gradë. Pas 20 minutave e kemi gati. Tani, me që është nxehtë, një grim dhe këtu djath, kaçkavall. Edhe ja ku i kemi të dyja recetat, aq të ndryshme, po që i bashkon gjithmonë qoftja me kukulleshka. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, shpresoj t'ju ketë dhënë një ide të re. Besoj se e meritoj një subscribe. Shumë faleminderit që e ndoqët. Qofse doni receta të reja, ky është kanali i duhur për ju. Në të majtë ekranit po ju sugjeroj dy receta të reja të këtij kanali. Shihemi përsëri në videot e radhës. Mirupafshim.